nëzënës të dashur, sot do të mësojmë për simptomat e gripit dhe rëndësia e medikamenteve. Simptomat e zakonshme të gripit janë efe, kolitje, dhimbje fyti, bllokim i hundës, dhimbje muskujve dhe e trupit, kokëdhëmbje dhe lodhje. Sëmundja e gripit shkaktohet nga viruset të ndryshme të gripit. Gripi është një sëmundje virale i cili mund të ketë pasoja shumë të rënda. Gripi transmetohet nga një person tek tjetri nëpërmjet të shtimes, kolitjes apo qatë bisedimit. Një individ mund të infektohet edhe duke prekur objekte të ndotura me virusin e gripit dhe më pas ai kalon në gojë dhe në hundën e tij nëpërmjet duarve të infektuara. Prandaj, nxënës të dashur, pastroni duart sa më shpesh me ujë dhe sapun. Mënyra më e mirë për parandalimin e gripit është vaksinimi ndaj tij. Vaksinimi i përvitshëm ndihmon në mbrojtjen e shëndetit individual dhe komunitetit ku jetojmë. Nëse je i sëmurë, duhet të mbash maskë mbrojtëse. Duhet të mbulosh gojën dhe hundën me shami gjatë kohës që ndodhesh afër me personat të tjerë. Mos shtrëngo duart më të tjerët. Pastro duart sa më shpesh. Kur ju keni simptomat të gripit, duhet të drejtoheni në qendrën e mjekësisë familjare. Mjeku është ai që duhet të ju vizitojë. Ilaçet mund të jenë në forma të ndryshme, si në formë pluhuri, lëngu, tablete, pomade. Ilaçet apo medikamentet e përdorura në mënyrë të gabuar mund të jenë shumë të rrezikshme për shëndetin tuaj. Prandaj, gjithmonë është e rëndësishme që këshillat e dhëna nga mjeku duhet të zbatohen në mënyrë të saktë. Nxënës të dashur, vetëm nëpërmjet ilaçeve që ju rekomandon mjeku, ju mund të shëroheni plotësisht nga gripi. Mirupafshim fëmijë.